Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në takimin ton të përditshëm ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti nga studio numër 1 të televizionit publik shqiptar dhe në Radio Tirana 2. Përshëndetje. Sotana Qomora, Klejt Korica, përshëndetje. Përshëndetje. Shiko, kur jeni ju të dy, nuk keni të njëjtin vibe me ngjyrat. Pak të thye. Kemi vibe të tjera. Në bardhë blu. Keni vibe të tjera dhe sigurisht kam kënaqësinë në fakt kemi në të majtën time dy mikesha. E para një ndër emrat e cila na ka rritur dhe ka bërë historinë e televizionit në Shqipëri dhe sa herë që vjen këtu ne bëjmë një super audiencë, jam shumë e lumtur të kem këtë gjonta. Përshëndetje, faleminderit gjithmonë kur vi kënaqem përveç kënaqësisë së bisedës, po ti gjithmonë më bën komplimente, mua nuk e di e gjen në problemi, se unë sa herë që dua të prezantoj nuk di nga të nis regjisore, prezantuese, artiste, autore, producente. Pak nga të gjitha, këtu është. Ky është problemi që jam pak nga të gjitha. Përshëndetje. Mirë se na erdhe dhe kemi dhe Entela Binjakun, sociologe, mikesh e tavolinës tonë, ja ku jemi prapo Entel, për të folur për tema të cilat në fakt gjithmonë na ngacmojnë dhe në një mënyrë ose në një tjetër edhe i diskutojmë në përditshmërinë tonë, por kur i hedhim këtu në tavolinë dhe jemi edhe 5 vetë, marrin edhe një tjetër frym. Shumë faleminderit për ftesën. Mirë, le të shkojmë pra në pjesën e parë për të njohur edhe ata që po na ndjekin se çfarë do të diskutojmë. Është e vërtetë, të gjithë jemi gjendur në jetën tona me dikë të cilin e kemi shumë mik dhe na kthehet padashje familje, vlla, motër dhe na kthehet edhe më e rëndësishme edhe se vetë njerëzit e shtëpisë. Të ka ndodhur ty Keti që miqt, mikeshat e tua që të kanë shoqëruar për gjatë jetës të kenë pasur një ndikim kaq të madh sa që dhe e përshkonisë? Po, ka ndodhur, më pëlqeu edhe inserti që sa po pam, e dija pak a shumë, po e konfirmova me këtë që dëgjova dhe të pash, që ata që kanë shoqëri ose kanë këtë lidhje, u ndodh kjo lloj lidhje e ngushtë, kanë shëndet të mirë, fizik, psiqik, shijon jetën, pra ndaj mos më pyes një më klajt, mos më pyet më, er tjetër, këti pse më duke shumë herë mirë, e kupton? Një Merita jote, pra. E shpërndar, e ndar. Se kjo është mikesha e tyre dhe na sjellta. Ja, pra ky sekreti. Sigurisht që më ka ndodhur të kem qenë lidhur ose ti vlersoj marrëdhëniet midis njerëzve të afërt, qoftë në familje, po dhe në shoqëri më shumë. Pra, jam mbajtur gjithmonë për një tip shumë shoqëror, një vajzë në kuptimin e mirë e tavolinës në shoqëri, edhe kësaj tavoline që sot e pas kam bosh, të gjithë janë me gota dhe unë. Po, kështu përfundojmë ne që mbajmë lidhje të forta miqësore, nuk shpërblemi ashtu si duhet, natyrisht që kam patur lidhje të forta, pak jam zhgënjur nga lidhje, sepse përgjithsisht duke qenë natyrë shumë e hapur, shumë e lidhur me njerëzit. Që jepen, po dhe një gjë të mirë që ndoshta kam patur që nuk kam pretenduar shumë. Domethënë kam dhënë më shumë se sa kam pritur që të marr. Kjo është ide. Në fakt studimi, i cili është tani më i konfirmuar, siç edhe dëgjuam në insert, është rreth 6 vite studim, ka konstatuar që të kalosh kohë me miqt të bën të jesh më i shëndetshëm. Dhe kur themi më i shëndetshëm, sigurisht nuk bëhet fjalë për shëndetin fizik, më tepër se sa për shëndetin mendor, që është ndoshta edhe pika e parë në të cilën varet mirëqenia e çdo njeriu. Po. Ti si e shikon këtë pjesë, ne shqiptarët, këtë pjesën e socializimit, qëndrimin me shoqërinë? E kemi të theksuar dhe a na ndikon kjo në shëndetin ton mendor apo na bën dëm se ne jemi rritur me ato shprehje ngele rrugëve, ngele me shokët. Po pra, këtë do të thosh asaj dashuri. Na shton gjithmonë me ngarkesë negative kjo. Me ngarkesë gjithmonë. Ose na kanë dashur të na bëjnë të ndihemi pak me faj kur jepni më shumë nga koha jonë të tjerëve. Unë mendoj që Aleksandër Dumas thoshte një shprehje të kesh miq do të thotë të harrosh se çfarë ke dhënë dhe të mbash në mendje vetëm ato që ke marrë. Mendoj që shumë prej nesh kanë në kujtesën e vet njerëz të tillë, nga të cilët kemi marrë shumë. Dhe në qoftë se ne nga koha jonë kemi dhënë të tjerëve, mendoj se është një benefit që i kemi dhënë shoqërisë, jo vetëm individit. Tani, shoqëria në vetvete, si kundër tjese, ka ato të mirat e veta. Në radhë të parë lidhet me nevojën që ne kemi si njerëz për t'i përkitur një grupi. Është nevoja për t'i për të qenë pjesë e një grupi në radhë të parë, në radhë të dytë nevoja për të komunikuar. Të ngjashëm po themi me në radhë të tretë kërkojmë përputhshmëri me të tjerë, edhe të jesh mik kërkon disa cilësi që jo të gjithë i kanë. Dhe ne si qytetarë shqiptarë mendoj se jemi mjaft miqësor,
Këto e tregon çdo i huaj që vjen në Shqipëri, se sa shumë ne të gatshëm jemi që t'i japim nga vetvetja. Mos jemi pak më shumë me ata se sa me njëri tjetrin. Me njëri tjetrin. Po themi kompleksi ose të më mirë se themi jo, jo kompleksi, është ajo mikpritje, duke qenë se kemi qenë një vend pjesë kulturore. Kemi qenë të privuar nga shumë raporte, edhe kur na jepet ajo mundësi. Kemi atë porulsin. Vet jepemi shumë. Ti ke të drejtë, ndonjëherë disa njerëz e humbasin atë fillin e holl të ekuilibrit, por tani më kanë kaluar 30 vjet, mendoj që shumë prej nesh janë mësuar me të dhënët, me të marrët edhe me komunitetet huaja, me qytetarë që gëzojnë të tjera tradita, dhe sikur e kemi baraspeshuar pak këtë pjesë. Ndërsa miqësia në shoqërinë tonë, unë e shikoj këto kur shkojmë jashtë, për shembull, që na mungon shumë, është mjedisi social që ne e shohim që sa do të kemi të mira të tjera, është kjo pjesë që na mungon edhe kemi nevojë për të. Unë kështu e shoh. Keti, shumë vite eksperiencë, shumë marrëdhënie pune, shumë njerëz që kanë kaluar në jetën tënde, miqësi të forta lindin në ambientet e punës apo duhet të pozicionuar jashtë për të qenë të shëndetshme dhe jo. Po flas pak të nga eksperienca ime, unë miqësitë e vërteta të forta i kam patur në ambientet ku kam qenë, duke filluar që nga shkola, jo më kot thuhet të shkollës së lartë janë pak më, domethënë nuk besoj që gjithmonë janë të forta ose mund të mos mbetet asnjë shumë e fortë dhe pastaj në ambientin e punës un kam gjetur gjithmonë ato miqësi të cilat kanë vazhduar, vazhdojnë, ca seleksionojnë gjatë rrugës sepse miqësitë e vërteta vijnë dhe në provë. Diku kam lexuar, më do të ndjesh, të kuptosh se sa shumë e ke një mik, një shoqë ose një shok. Foli për veten tënde, për disa arritje nga arritjet e tua. Edhe do të shikosh se si do të reagoj në fytyrë, në portret, vërtet, dhe më thëna, sa shumë do knaqet ose çfarë do thotë etjere tjerë, për shembull, apo jo. Në ndoj që në vjena është të rralla të lojmi. Tre këtëre, shkopusin lidhjet të miqësore me, po kjo vjen për shumë arsye. Vjen në ratë parë, sepse edhe konteksti familjar që ne kryojmë, është qik posesiv, ose nuk e pranon që... Kjo është e normal, se nuk mund të vazhdosh në shoqërinë njësoj, në çast një kurti merr impenjime të tjera do zgjerohesh. Do ju një parantezë të vogël. Është një studim, mendoj se do ishte ke inserti, që tregon kohën e shpenzuar nga njerëzit në mosha të ndryshme. Me miqt, me familjen, me fëmijët, me gjyshrit, në të gjitha dhe me kolegët e punës. Dhe në mosha të ndryshme ndryshon në mënyrë drastike. Kulmi i shoqërisë është 18:24, 25:32. Tu është kulmi kur rriten orët me miqt, pastaj ato fillon bien. Pra është, po thyesin në të gjitha kulturat, ndodh kjo gjë. Që do të thotë, ato shoqëri ku ti ke shpenzuar më shumë kohë atë periudhë, patjetër është ajo që thotë Keti, që nga gjimnazi më shumë gjatë sa mund të vi ty shoku më i dashur, më i mirë, dhe që ti ke besim dhe kur e takon më sa kohësh, ti rikthesh prapë në biseda sikur e lehtë. Dhe mirë kuptohen gjërat. Tani keq të vjen që ti ke shoqëria. Ndërkohë me miq e hershëm, vazhdon biseda edhe kur ti nuk i takon gjithmonë. Ati ku e ke lën me një madje në këto që mblidhem me rastin e kaq vjet gjimnazit, ai themi dhe budalliqe dhe qeshim kohë. Qeshim se themi të njëjtat gjëra, por është atmosfera që krijohet aq e bukur dhe e ngrohtë e mirë sa ke nevojë për ato. Ti pret me qeftë takimet? Përtoj në fillim, pastaj them për mimë, si se bëjmë më shpesh, aq sa ikim, do kalojn vite, po qefesh, nuk është se s'është qef, domethënë mirë është, sepse është amisia që mbetet. Misia e vërtet, po dhe ajo se atë pyetjen që kisha në fillim, edhe kjo tani është misi kjo kur shoqja të thotë pse s'më the, pse më mora, pse më mora, a duhet pra, a duhet... Në do ditë përbalesh me këtë, një loj, ami, ike, ose ti që s'ma the këtë, s'më kemi kesh, ti që ma the... Këto janë disa tipare, në më thë një loj pezmatimi i pakuptimt, që e kanë disa, por më nuk mendoj se është kjo misia, misia është ajo që, kjo që ti the, edhe si kur vite të mos jesh takuar, është si të mos kesh humbur asnjë ditë, kur ritakohesh, edhe nëse ti ke një hall, të paktën të pyet, miku i vërtet të pyet si je, çfarë problemi ke, ose si ndjehesh,
ata të tjerë që nuk të pyesin, unë nuk i konsideroj si miqtë. Po kam një pyetje tjetër unë këtu. Se mos ndoshta, jo, e kam fjalën këtu, ti sa po thatë që ti ke një hall dhe ja thua mikut. Po tani është dhe kjo tjetra, a është mirë që ti mikun ta ngarkosh se nganjëherë ca njerëz nuk duan ta ngarkosh. Ideja është atë emocionin e parë që ti vjen ndan me mik apo me një familje. Ke pozitiv ja duam të gjithë, po halle se secili thotë, unë kam Një mik të gjonë dhe ke halë. Të gjonë të ndjenë. Me thënë të drejtën, unë qithmonë mishtë martë parët. Më duke si kur familjarët e mi ngarkoj më shumë se sa ata, dhe ata nuk të hapur për të më dëgjuar dhe, si me thënë, për të reflektuar bashkë me mua apo për të më dhënë një mendim. Po më për shumë duhet të të pyes, në momentin që të thanë që, shiko, Keti do vish për këtë temën që rime mishtë se je më i shëndetshëm. Ti çfarë mendove? Çfarë kaloi në mendjen tënde se më bindur që ke bërë një lloj analize? Sa emrat kaluan në mend? Jo, ku je ndier shëndetshëm në raport me miqtë e tu? Në kohën e shpenzuar me ta, në bisedat me ta, çfarë të ka bërë të vërtet që të ndihesh i shëndetshëm? Unë shëndetshëm kam qenë ndier deri në momentin kur s'kan qenë shumë orë, sepse kur rim apo jo. Atë fillojnë edhe pastaj po ndonjë shumë orë, pastaj shoqëria e dëndur e tha. Ja, mos ta kujtoj. Pra jam ndier mirë, më fal deri në atë moment ku ne i tham se i tham gjërat. Domethënë i tham disa gjëra. Ne po mbarojmë ato bisedat më mirë të largohemi se sa të vazhdojmë të flasim ndonjë gjë tjetër që kemi një njëri tjetër. Mirë përbashkët që ne të rim përsëri, të mblidhemi përsëri, është që ta lëm filmin bisedën deri diku, stop kamera. Për të takuar me shumë dëshirë në një rast tjetër. Jo për ta konsumuar deri në fund, sepse ka disa raste nga dëshira e madhe për të ndonjur me miq, ti nuk do të mbaroja mas dite, do të shtyhet ora edhe po s'ka ndonjë punë, se kur ke punë do shapësh edhe. Mi po mbase aty fillon ai gabimi që fillon konsum, pra dua të them që mas është mirë që miqësia e fortë e mirë nuk duhet konsumuar. Do të bërë çështë mundur, qoftë edhe me orët jo të zgjatura, qoftë edhe me temat që hap ose ngarkesat që të mos të vi puna që të mos kesh pasaj më dëshirë të ri bëhesh. Po, unë me ndoj që një ndër tiparet e... Po, të mendoja me ty, kam... Një ndër tiparet, mendoj unë e miqësis, është që tjetri e ka knajsi të qëndroj me ty. Edhe ti ndjen të njëjtë në knajsi, pra ti nuk do që ajo kohë të mbaroj. Ose, që ti të jesh një mik i mirë, ti duhet jesh një dëgjues i mirë. Nuk është e thjesht të dëgjosh. Ndonjëherë jo është vetëm që është e vështirë, por është edhe e padurueshme, domethënë nga pikpamja e durimit, dua të them. Dhe që ti të jesh një mik i mirë, ti duhet jesh edhe një dëgjues shumë i mirë. Unë prandaj synoj, domethënë kam prirën të mendoj që miqësia është një gjë shumë e rrallë dhe është një gjë që konsolidohet në kohë. Është e vërtetë që ne në periudha të ndryshme të jetës kemi patur miq, të cilët për një periudhë të caktuar kanë qenë të rëndësishëm, por ato nuk kanë rezistuar. Dhe sa më pak ti rezistojnë kohës, tregojnë që kanë qenë sipërfaqësore, nuk kanë qenë, domethënë kanë qenë marrëdhënie që kanë dominuar në transitore në periudhat e caktuara të jetës. Jam kurioz, si të bën një marrëdhënie miqësore më të shëndetshme për shkak të rehatisë që ti ndihesh, për një shëndetshmëri që ti mund të flasësh. Këto janë ato që ty të shtendosin dhe në një mënyrë të japin mundësi të bën më të shëndetshëm. E para nuk ndihesh e gjykuar, të pranon si që je. Nuk e frikë të thuash atë që mendon, nuk e frikë të thuash atë që ti ndjehesh. Ti vëri që prindërve, vllajt, motrës, nuk i thua dot rezerva. Çdo gjë. Shoqë jemi motrëshë, motra jemi shoqë. Si të bën më të shëndetshëm domethënë. E para mendoj se ajo është të shëndosh tamam. Domethënë ndjesia e të pranuarit është e madhe, është e gjerë. Dhe ajo ty të bën të kesh më shumë forcë te vetja për ta mbajtur këtë miqësi ose për të qenë vetvetja. Në radhë të dytë është koha që tjetri të jep. Dhe ajo është shumë e rëndësishme. Për kushtimi. Do është edhe tematikat që mund të hapër se me një mik mund të hapër sa tema që me familjen s'ka shansë. Pikërisht pra. Është ajo pjesa psikologjike, po ndoshta edhe i motivimi që ti merr nga njerëzit, nga rrethi që ke zgjedhur të frekuentosh. Në çdo aspekt. Për shembull, nëse ti e ke të vështirë që vllajt apo motrës apo babait të tregosh për lidhjet për shoqërinë intime, për shoqërinë do tregosh. Apo për një problem pune, sepse ata e përjetojnë dy fish, duke qenë se janë drejt për drejt të lidhur me ty. Sigurisht miqtë janë pjesa më komfort. Apo bëheni bashkë, shkoni në palestër, apo bëheni bashkë, shkoni të pini një gotë. Edhe Montesquieu. Me qëra fjala, jo të gota, po të kjo miqësia, pse që është të gota që përmendëm? Po pëlqen. Se pini një gotë. Se është dhe një shpreh tjetër që, a, mirë, po nuk kemi nevojë për miq vetëm për një gotë. Ashtu më thënë. Se është dhe një gjë, një fenomen, që janë disa lloj miqësirash,
ku ti ulesh në tavolinë pia të gotën e verës dhe ndjesh shumë mirë, dëgjon, fletë bën dhe pastaj ata zhduken. Dhe kur ti ke një problem, një gjë, nuk i ke për gjë, themin e çdo Clyde-in ta zonë, jo për ty, atë. Çdo sa ke për gjë. Po ti e ke shok, thuaj për këtë, pastaj ke për gjë. Nuk duket interes kjo pjesa? Jo. Nuk është interes të duhet që është momentale. Ka dhe çik interes, pra ka dhe çik marrëdhënie. Çiko, interesi nuk duhet kuptuar, fillova tash un. Jo, interesi nuk është vetëm interesi material, nuk flasim për interes material. Interes është edhe un të kem interes të dëgjoj dhe të më dëgjosh. Edhe interes ndikimi, ka interes ti në momentin që nuk mund të jesh vetëm shoku dhe shoqja e tavolinës, është kështu apo jo? Ashtu është. Duhet të jesh edhe për probleme të tjera për te jasaj, të asistosh në momente apo jo? Stokën shpinën, stokën shpinën e tjerë kështu që miku duhet parë në Babaim kishte një shpreh. Vjen në provë miq. Një kategori të caktuar e quante kështu miq Behari. Po pra, shoqëria e tretë. Ja, mama të si. Behari, po është verë, kur është kohë e bukur janë aty. Edhe unë po shumë disa miq ja adhuroj, ja thosha shiko se i ke, ai është miq Behari, miq Behari. Dhe ka një populli nuk është nuk i nxjerr kot shprehjet, edhe kjo mendoj që është shumë e goditur, por për të dalë edhe një herë tek një tjetër thënie e Montesquieu që thoshte shqyr që Zoti na ka dhënë mundësinë të zgjedhim miqt. Sa ata që na kanë rënë për pjesë, na kanë rënë. Kështu që mendoj se qëndron kjo që ti the familjarëve, disa gjëra ne ua kursejmë sepse s'duam ti. E para ti ngarkojmë, e dyta kemi gjithmonë stepjen se nuk na kuptojnë, e treta na gjykojnë. Për merakun, rritet meraku i tyre. Edhe shoku dhe miku gjykon. Miqësit janë miqësit e mira, ose këto të vërtetat, mendoj unë që janë shumë demokratike mbi të gjitha. Pra ti je vetvetja. Është kjo që me mosh duket të paktën edhe nga vetja ime, po dhe çfarë dëgjoj rreth e rrotull moshës time, që sa vjen dhe miqësit seleksionohen. Fillon të seleksionosh. Si të, mirë. Nuk ri më me aq shumë njerëz sa ke ndonjëherë dikur, me aq shumë shoqëri, shoqe, por ke, si thua, dëshirë, nevojë që të komunikosh më me pak njerëz. Sepse i jep tjetër rëndësi intimitetit me kalimin e moshës, pra ti s'mund të vësh afër vetes tënde gjithkënd. Dhe je pra, kjo gjë nuk e lëm më njan me ditimin. Pra që të rish me shoqërinë, s'do të thotë që ti të lësh më njan edhe një moment dalësh. Me vetë, të rikosh me vetë. Kjo skalimi që të rëjnë me vetë. Êshtë mardhën i që jemi të shokot. Nëse ti nuk di të rish me vetë, nuk di të rish as me mamën. Keti nuk ka ko për gjitha keti. Ka njerës që harrojnë realisht të rinë me vetë. E po një shprej italian e thotë, edhe unë po shonë ndej, si, më mirë në shoqëri, më mirë bën bash, më mirë vetëm se sa në shoqëri të keqe, domethënë. Megjithatë e përmbledhim këtë bisedë, thelbi me sa kuptojmë pak e sakt. Pra, pak dhe do jemi të shëndetshëm. Edhe pa shoqëri nuk shkon, ëh? Ke dëgjuar që thotë që do të njohësh njëri, thotë shikojmë që na bën më të shëndetshëm. S'ka miq, ka njerëz që s'ka një shok. Ka një problem do të flasësh për një femër ose një, s'ka një shoqë, s'ka një shok, është një tregus ky? Është një tregus. Me siguri. Po, jo i mirë, se. Ai mund të jetë gjeni për shkak, domethënë ti Bill Gates, një tip Elon Musk, kanë introvert, introverte. E kanë të vështirë të vendosin marrëdhënie me të tjerë ata. E po duhet të jesh ashtu pra gjeni, në shoqërinë tonë. Normale. Shumë faleminderit. Jo, po, se të thuash faleminderit. A duhet në shoqëri pak a shumë të jemi në një status që sepse ka një gjë, nëse status social është e vërtetë sepse ku ti indiferencë. Po mos bëja këtë pyetje, unë nuk do të çohesh. Do të ketë diferenca shumë të mëdha, unë mendoj që do apo nuk do në momente të caktuara do të shfaqet pa dashje, ndoshta një lloj xhelozie që vjen krahasohet pa se s'bën kam shumë. Nëse nuk jeni të njëjtin status social është shumë e vështirë. Prafërt. Po, po, domethënë përputhshmëria është ajo që thon në fillim që ti do të kesh një bazë mbi një bazë ngrihet shoqëria dhe sa më të përputhshëm të jemi ne me të tjerë, aq më solide është kjo bazë dhe miqësia ngrihet mbi baza të forta. Por nuk do të thotë që ti të kesh miqë dhe të mos zihesh, ëh, domethënë ka sigurisht. Na ta zihemi më shumë. Pyetja fundit fare e di që nuk ka kohë. Brenda një jetës gjinie apo gjinie të ndryshme. Dëgjoj, na të kush më shëndet? Kush më shëndet? Na ka bërë dy gjinie edhe unë besoj tek miqësit pa u ndikuar nga gjinia, me besoj të këto. Pra s'ka rëndësi. Po, nuk ka rëndësi. Mjafton të një eksperiencë personale që do ta ilustroj. Jo, kam përshtypjen që është më e thjeshtë flasësh me gjinin tënde për çdo gjë se sa me gjinin tjetër. Jo, jo. Prandaj sa vetë me gojti çana në mendoj që në televizion në mesa e vajza të gjëra dhe ti pe mendim më të drejtë për drejt gjinia tjetër se sa.
si sa gjinia jote që me ndonë gjithmonë ashtu. Më shumë, kur ti pyet një femër për një mashkull, e thot, a i nuk të meriton, kurse kur pyet një mashkull për një mashkull, e thot, dëgjom. Merë dhe një herë telefon, se nuk i ti. Bë kështu bashkë. Kështu që leta mbyllim këtu, e rëndësishme është kemi miq, pak dhe sak dhe do jetojmë shëndetshëm. Mirë, faleminderit shumë që ishit. Faleminderit.